Oh, Chun, how να έρθει, ναι, ναι, πού είναι. Πού είναι τρώμε. Do t'ja dhe njim duket. Ska mua jo, më rrë. Ajde, kësë së më mytën të shumë. Ska dhe njim e në Ka mua? Ajde, do t'ja dhe njim. Gon të më vjetë? Të shqipë, pa e të levizim se në ratë ti me gjithë. Ajde, në më mytën, da? Shqipu jemi. Po është palatë, në shqipu. Ajde. Na, foli, foli. Po ti të nga shpija?